Njëndër gabimet më të mëdha që ne prind bëjmë, jo vetëm me fëmijën, por edhe me fëmijën, e sidomos me veten, është që jam keq në një moment, ok, po e la me kalu, sepse e di që kalon, gjithë më thojnë që ok, është një moment që kalon, është sidomos për fëmijën, është një moment që kalon e ta po kalojnë vite, ta po rritet edhe ta po reagon më kështu. Po duhet me kuptu diçka, është e vërtet që koha i ban disa gjona me i kalu. Po në qëfar mënyrë ti kalon, a i ven në aty në magazinen e nënvedijes edhe shkon mu shfaqen në situata tjera, në është shumë ma pak dëbukra, apo i përmërson, rol her koha përmërson situaten sepse kalon koha, ok? Kështu që duhet me pas shumë kujdes sepse koha nuk përmërson shumicën e rasteve asi gjo, thjesht e fshe atë gjo për momentin, për me shfaq në një moment, e shpesher është moment prap ma i keq se sa a i pari. Kështu që bani shumë kujdes, mos ja lajni gjithmonë kos apo jetës për gjithsin, sepse ne e kena këtë fuqin dorë, e ne jena vetë jeta që muna me i nërshu gjanat, ok? Kështu që bani kujdes.